Në qendër të rezistencës ishte senatori republikan Rand Paul, i cili kërkoi hedhje në vot të kushtetueshmërisë së zhvillimit të gjyqit në një kohë që Zoti Trump nuk është më president. Two, of the said, Neni 2, seksioni 4 i Kushtetutës thotë se presidenti, nën presidenti apo në punës qeveritar do të hiqen nga detyra me shkarkim nëse shpallin fajtor për tradhti, rrushfete apo krime të tjera të larta që nga mesdita e së mërkurës kaluar, Donald Trumpi nuk ka asë një nga postet e renditura në kushtetut. Ajo është qytetar privat. 25 antarë Republikanë të Senatit votuan mbrëm kunder zhvillimit të gjyqit, me gjitha të hapja e procesit gjyqësor u miratua me 55 vota pro dhe 25 kunder, falë votës të gjithë demokratve dhe 5 senatorve Republikanë që votuan pro. Mr. By constitutional text, precedent and common basic sense, bazuar në formulimin që e pushtetuta, bazuar në rastet pararense dhe logikën normale, është e qartë dhe kushtetuese që të zhvillohet gjyq nda një ish zyrtari. Ish presidenti Trump kreu si pas mendimit tim, shkeljen më të rënd të kryer ndo njëher nga një president Amerikan. Ekspertë ligjorë kanë interpretime të ndryshme mbi kushtetut e ti procesi, disa besojnë se gjykimi edhe pas largimit nga posti është i përlikshëm, duke argumentuar se presidentët që kryen shkelje në mbyllje të mandatit nuk duhet të jenë të pa prekshëm nga procesi i parashtruar në kushtetut. Senatori Rand Paul e cilëson procesin një inskenim, a i dhe disa republikantë të tjerë këmgullin që në bas të ligjit nuk egzistojnë premisat për një gjyht të tilë. Zoti Poll po ashtu është kundër planeve që procesi gjyqësor të kryesohet nga senatori demokrat Patrick Leahy në vend të kryetarit gjykatës së lartë John Roberts. Për të shpallur fajtorisht presidentin, duhet që të paktën 17 republikanë në Senat të votojnë bashkë me gjithë bllokun e demokratëve, gjë që duket gjithnjë e më e parealizueshme bazuar në komentet e senatorëve republikanë. Më 13 janar, dhoma e përfajsuazve miratoj ngritjen e akuzës për nëzitje rebelimi kunder ish presidenti Donald Trump, lidhur me trazirat e bërgjakshme në kapital më 6 janar, gjyqi pritet filoj më nëndë shkurtë.